Përshëndetje, mirë se ardha në kanalin ton Kriptovaluta Shqip. Nëse je fillestar në botën e kriptovalutave, është mirë që t'i shmangni këto 5 gabime. Siç ju, edhe unë kam qenë fillestar para disa viteve dhe këto gabime, nëse i bëni, do t'i humbisni para dhe do të delni nga tregu me depresion dhe me humbje nervash. Gabimi numër parë është se shumica investitorëve fillestar që hinë në botën e kriptovalutave investojnë në kriptovalutë pa bërë hulumtime. Investojnë për shkak se kanë parë një influencer në TikTok, Instagram ose në një rrjet tjetër social që ka postuar se kjo kriptovalutë do të shputoj botën dhe do të shkojë X100, se një ditë kjo kriptovalutë do të bëhet milionar. Dhe ju më njëherë shkoni e bëni blerjen e kësaj kriptovalute për shkak se keni parë një influencer ose keni parë disa influencer që janë duke postuar çdo ditë. Ju nuk e bëni një hulumtim për atë kësaj kriptovalute që të informoni se kush është kreatori i kësaj kriptovalute, të informoni për roadmap, të informoni për qëllimet që i ka ky projekt, të informoni se kush e përkrah këtë projekt, të informoni se kush janë partnerët e këtij projekti, të informoni se a ka buy dhe sell tax, të informoni që kreatorët e këtij projekti më herët a kanë bërë projekte scam mashtrim, a kanë bërë projekte pump and dump. Do me thonë këto janë sendet elementare dhe kryesore që si fillestar që të informoni para se të bëni investim. Dhe ju më njëherë shkoni bëni blerjen e kësaj kriptovalute pa më bërë research. Kjo është gabimi një më i madh që një fillestar mund të bëjë në botën e kriptovalutave. Gabimi numër 2 e bëjnë edhe këtë gabim fillestarët që të gjithë investimet i fusin në një projekt. Do me thonë i ka $1.000 për investim dhe të gjitha ato $1.000 i fusin në një projekt, në një altcoin. Kjo është gabimi më i madh për shkak se mund të ndodhë që ky projekt për një natë, për një lajm të keq, për nisje luftesh ose në krizë globale që ky projekt të bëj mrena disa orëve ose mrena natës 90 deri në 100%. Dhe kjo është gabimi më i madh që mund të bëjnë fillestarët. Do me thonë investojnë të gjithë parat në një projekt. Është mirë që investimet që t'i shpërndani në disa projekte, jo çdo herë t'i bëni vetëm në një projekt. Do të kaloj një shembull konkret ku çka ka ndodhur me një kripto projekt. Këtu e kena projektin Melani. Do me thonë të gjithë ato që kanë investuar në këtë projekt, 100% investimin që kanë pasur, sot janë në humbje. Nëse ke investuar $1.000, sot i ke dekon $80-90. Pse i ke $80-90? Si ky projekt kur është lancuar, Melani Meme tokeni, do me thonë gruas së Trumpit, ky projekt kur është lancuar ka shkuar mrena disa ditëve $12. Dhe sot ky projekt është 0.37 cent. Do me thonë ky projekt më shumë se 12 herë ka ra poshtë, e ka humbur vlerë. Nëse ti ke investuar në këtë kohë dhe ke shpejtuar, ke bërë investim për $1.000 100% në këtë projekt, sot tek ti parafasisht ke tek $70-80. Kjo është arsyeja që nuk duhet çdo herë që të bëni 100% investimi. Gabimi numër 3 është që normalisht këtë e kam bërë shpesh edhe unë si fillestar, ndjekin emocionet ose FOMO. Ndjekja e emocioneve ose FOMO çdo herë mund të kushtoj me shumë humbje parash. Këtu e kena shembullin konkret, mëna me po këtu e kena Trump tokeni. Trump tokeni kur është lancuar me një çmim fillestar, kur është lancuar me një çmim prej $3-4, ka bërë një bujë shumë të madhe dhe ka shkuar në $70. Shumë kërkesa kanë pasur nga miq dhe familjar, më kanë thirrur, më kanë kontaktuar që investimet që i kanë ato që unë të blej për ato këtë Trump token. Normalisht unë nuk kam pranuar që të blej për ato persona për shkak se unë kam ditur që kjo është një meme token. Dhe kjo është gabimi më i madh që çdo investitor si fillestar mund të bëj. Për shkak se e ndjek FOMO, do me thonë frikën që ti ke humbur një sent. Çka ndodh, do me thonë ti e sheh një kriptovalutë, ke hi me po, u ka rritur 30%. Mas disa orëve hin me po, ka shkuar 150%. Nestrit, po shkon me po dhe një herë, kur e sheh, ajo është rritur 300%. Dhe që tash ti në trunin tënd e ki atë frikën që ti ke humbur një sent. Do me thonë frikën që ti të ka kaluar treni. Dhe çka bën ti me një herë shkon, i shet kriptovaluta që i ke, i shet Bitcoinin, i shet çdo sent që ke, mendohesh atë blesh. Mas disa orëve kur ti hin, e sheh se kjo kriptovalutë ka shkuar edhe 50%. Dhe ti shka thu, unë do të blej këtë kriptovalutë, se kjo kriptovalutë e sheh këtu çmimin prej $20 ka shkuar në $70. Unë do të blej këtë kriptovalutë se kjo kriptovalutë kështu që ka nisur, shumë shpejt do të shkojë në $1.000. Dhe ti blen, investon, i shet kriptovaluta që i ke në humbje ose që i ke në fitim, i shet dhe e blen për shembull këtë Trump token. E blen. Çka ndodh? Pas disa ditëve, normalisht investitorët që kanë hinë në fillim, që kanë futur miliarda, miliona, atyre vu duhet likuiditet. Dhe ti e duke bler. Çka ndodh? Pas disa ditëve kjo nis të bëj dump, kjo nis të bje poshtë dhe ti e duke parë që investimi që ke bërë me $1.000, mas 4-5 ditëve je duke parë
ka rrosh $700. Duke pritur që ti kjo do të rritet, për atë edhe disa ditë e sheh se kjo ka rronë $500. Dhe çka thu? Thu, okay, ma mirë unë që ti humbi $500 se sa ti humbi 1000 dhe e bën shitje. Dhe në këtë moment ti përsëri ke reaguar me FOMO, do të thonë përsëri ke reaguar se me frikë që ti humbisish paratë e bën shitje. Do të thonë të njëjtën gabime duke bërë dy herë. E ke bërë herën e parë kur e ke bërë blerjen, se kur e ke pa që kjo kriptovalutë është duke eksploduar, duke u rritur shumë shpejt. Gabimi i dytë është kur e ke bërë shitjen duke menduar që kjo kriptovalutë do të humbas të gjithë vlerë. Mbaj mend, investimi më i mirë në botën e kriptovalutave është ai investim pa FOMO dhe ai investim me logjik, jo me emocione. Asnjëherë mos blej ose mos investo me emocione. Gabimi numër 4 është se shumë fillestar nuk i mbrojnë fondet e veta që i kanë. Çka do me thonë kjo? Kjo do me thonë që keni një fond, një buxhet, $2.000-3.000 ose $5.000 dhe të gjithë këtë fond e bën në një exchange. Kjo është shumë rrezik se mundet të ndodhë që exchange të hakohet, exchange që të mbillet dhe të ndodhë që të çonë një mëngjes dhe ti humbisin të gjithë paratë. Më e mirë është nëse je një fillestar dhe ke një buxhet $2.000, 3.000, $5.000, domethënë një buxhet të mirë si fillestar, është mirë që të investosh $50, $100, $200, varet se çfarë cold wallet don të blesh, është mirë që të blesh një cold wallet. Ti je komanduesi i kriptovaluta. Jo ti që të varrosh për një exchange. Do të thonë ti i mban kriptovalutë një cold wallet dhe kur do ti që ato kriptovalutat i çon në një exchange, në atë moment që ai exchange është duke funksionuar, e bën shitjen dhe menjëherë i kthen përsëri në cold wallet. Për shkak se nuk ka nevojë që të rrezikoni, nuk ka nevojë që të çoni nesër në mëngjes dhe ti humbisin të gjithë kriptovalutat për shkak se është hakuar. Hakimi i fundit që keni parë është në Ethereum, Bybit, i cili është hakuar me miliarda dhe nuk është mirë që të hakoheni që të humbisni Ethereum, Bitcoin ose USDT që e keni. Për këtë arsye është mirë që të bleni një cold wallet. Nëse dëshironi një cold wallet të lirë, e keni linkun ndër video, keni Tangen Wallet dhe Ledger Wallet. Varësisht nga buxheti, varësisht nga preferencat që i keni, mund të bëni blerjen. Nuk do me thonë që të bëni blerjen nga unë, mund të bëni blerjen nga një online shitore, nga një shitore që keni shumë ofër ose në internet, por siguroni kriptovalutët me një cold wallet, mos i mbani çdo herë në exchange. Dhe gabimi i fundit është që edhe unë e kam bërë si fillestar, i besoni influencerat që i keni, i besoni që ato youtuberat që janë duke folur çdo ditë, i besoni që ato tiktokerat që janë duke bërë video, i besoni që ato në Instagram, i besoni që ato pëqesin video se kito ken do të shkoj x100. Por e vërteta nuk është ashtu. Se e këtyre videove janë video me pagesë ose sponsor dhe për këtë arsye nuk duhet asnjëherë të besoni. Ose më keqja është si një kreator, i YouTube kreator ose TikTok kreator ose Instagram i cili ka shumë influencer ndjekës, ato bëjnë sponsor një projekt që është scam. Ose e bëjnë sponsor një projekt dhe pagesën e morin në atë token. Kjo është më e keqja që mund të bëjë një YouTube kreator, TikTok kreator, për shkak se ti je obliguar që këtë mashtrim, këtë scam ose këtë token që ti çdo ditë të bësh reklam. Për shkak se ti e ke marrë pagesën e këtë token dhe për ti personalisht komenon që çmimi i këtij tokeni të shkojë sa më lart që ti të bësh shitje. Kjo është mënyra më e keqe që mund të bëjë një kreator, një YouTube kreator ose një kreator tjetër, dhe për këtë arsye nuk duhet t'i besoni askujt, çdo herë duhet të bëni vet research, çdo herë duhet vetë të hulumtoni dhe të vendosni vet a të bëni blerjen ose shitjen një kriptovalute. Kjo është më e mira dhe këto janë 5 gabime që duhet t'i shmangni patjetër nëse jeni fillestar në botën e kriptovalutave. Nëse ju pëlqen kjo videoja, mujini me përkroj me një like për algoritmin e YouTube-it dhe nëse mendoni se ka edhe në këshill tjetër përveç këtyre 5 si fillestar, mund të shkruani në koment, mund të shpërndani mendimet. Faleminderit, mirupafshim, deri në radhë.